capibarat caloin lumin pa editur ce ca ni grabit ciarci vâșgon. Jdovit lin ni piel capibara, tă boglit do ti duen tre muai porturitur, de deri ather do ket mbrojtjene grupit të capibarve, por pastai ai do të mbetet në mëshirën e fatit. Zdo i vogël, i zdo specieje, sa po vjen në jet, dëshiron të loz, të argëtohet. Të vegjilve, të zdo specieje, do të duhet kohë që të mësojnë që t'jenë vigilent, dhe të kuptojnë se gjungla e jetës është mbijetes, dhe që planeti është plot e përplot me grabitqar. Në këtë pyll të Amerikës e jugut, jaguari është njëri nga ata. Është një mace e madhe, e pangopur, dhe kapibarët janë të urtë, pa djallëzi. Ndaj dhe është e thjeshtë të kapen. Jaguari sapo kapi kasur një pjell kapibara, dhe fsheh këtazi për paron, shumë nga dal për mos u vënë re. Ky kapibara është një iri i vetmuar, dhe nuk ka eksperiencë. Po ti ishte një irritur, pa dyshim do ti ishte me ekspert, dhe do ta kupton të kërcenimin, madje të fillon dhe të jepte alarmin. Jaguari hynë në ujë dhe kalon lumin, për ta mbërthyer nga mbrapa në pabesi. Tani e vetmja mënyrë që kapibara ndoshta mund të shpëtoj është lumi. Nëna është plot ankth, sepse nuk e sheh, por kur jaguari i afrohet çdo specieje, ka fare pak shanse mbijetese. Ajo pra që i ndodhi kapibarës. Eksperienca dhe informacionet mund të shpëtojnë jetën e çdo specieje, dhe si mund ta di më parë një i pa informuar.